Deri ka fundi javës së ardhshme, temperaturat do të jenë optimale, bazuar nga situata meteorologjike, një gjendje e tillë do të mbretërojë pothuajse gjatë tërë muajit prill. Besim Aliu nga stacioni meteorologjik i Ferizajt ka thënë se gjatë këtij muaji ka pasur ndryshime të kushteve të motit të pazakonta për këtë periudhë kohore. Madje ka shtuar se rritja e temperaturave do të jetë graduale me ndryshime që pritet të ndodhin gjatë fundit të javës së ardhshme. Po sasia e rreshjeve për këtë 3 muajin e parë është dikon 400 litra për metër katror. Janë sasi mbi normën, mbi mesatarën e viteve të kaluara, për arsye se muaji i mars viteve të kaluara kanë qenë rreshje dikon të 40 litra, tani vetëm kanë kaluar 2 fishin. Temperaturat kanë qenë ngritje mirë, po kemi pasur edhe temperatura negative. Në mars është regjistruar temperatura me olt e stinës së dimrit me minus 16 gradë Celsius, që është kontrast me viteve tjera për arsye se ne muajin janar dhe muajin shkurt e njohim si muajin më të ftoftë të vitit. Këto rreshje nuk kanë qenë të nevojshme, mirë po nuk varet për neve, këto janë dukuri natyrore të cilat ndodhin. Tani temperaturat kanë arritur diku ndaj 19 gradë Celsius maksimalet. Temperatura negative nuk parashihet në një periudhë prej 10 ditë dhe ditëve. Do të kemi temperatura deri në 20 gradë edhe javën e ardhshme. Diku ditën e mërkurë do ta kemi ditën më të nxehtë të javës, kurse nga dita e ajte dhe të premten do të kemi sërish depërtim të masave ajrore, të cilat do të ndikojnë që të krijojnë vranësira të çrregullta dhe të cilat do të shoqërohen edhe me rreshje shiu. Era do të fryjë kryesisht të ajtën dhe të premten nga Veriu dhe Veri Lindja, shpesia së cilës mund të arrijë dikon deri në 9 metra në sekond. Kurse këto ditë tjera do të ketë erën kryesisht nga Jug Lindja me shpesi dikon 11 metra në sekond. Edhe sot shpesia e erës ka arritur dikon 8 deri 9 metra për sekond, sidomos në rajonin e Ferizajit, kurse në rajone tjera ka kaluar mbi 12 metra për sekund shpesia e erës. Ndryshimi i kushteve të motit po vërehet dhe kjo vihet si rezultat i ndryshimeve globale klimatike, por jo në masën që flitet. Sinoptikët japin detaje për ndryshimet që nuk janë karakteristike për muajt e pranverës. Ndryshimet klimatike janë, veç qysh vitet e fundit vetëm është këtë temë, po edhe në bazë motive që kemi, po shohim se këto ndryshime po janë prezent, mirë po në qovë se e shqeqojmë temperaturën mesatare, vjetore, nuk kemi ndryshim të madhë. Nuk flitet për temperaturë gjysë gradë apo një gradë ndryshim, por që temperaturat e larta po jenë në muajt kur në vitet e kaluar nuk kanë qenë. Por shemë në muajin maj kemi pas temperaturë vitin e kaluar dhe në 35 gradë, 36 gradë, kurse muaj korekt që njëtë si muaj më nxehtë kemi pas temperaturë më tortë. Do të thotë në qoftë se bëjmë krahasimin e muajit maj me muajin korrekt, ne për herë kemi fituar vlera më të larta të mesatarëve, por që viti i kaluar pat vlera afërsisht të ngjashme, që e dimë ne muaji maj gjithmonë është me shumë rreshje sipas historike të meteorologjisë, por që ndryshimet klimatike janë evidente dhe s'kemi çka dyshojmë. Vitin e kaluar, temperaturat e ulta e kanë pasur ndikimin në agronomi e veçanërisht në pemtari, por bazuar në parashikimet meteorologjike, gjatë këti viti nuk do të përsëritet një gjendje e tillë. Temperatura negative nuk parashikohen paktën për 10 ditë, kurse për parashikim mujor është e pamundur, ose parashikim sinor. Kështë që qofmi tash jemi me fundin e marsit, dhe ditë që i parë nuk kemë temperatura negative, shpesoj se si të kalën dekada e parë e mujit prellë, atër vetëm se djeli e fiton atë energji, edhe unë mendoj se nuk do të kemë temperatura negative. Pritë që sasia e lartë e rreshjeve gjatë këtij viti do ta ketë ndikimin pozitiv në furnizimin e qytetarëve me ujë të pijes.